Istase vetë, kuptohet. Qëton, ja fëkëzu do shokëve tua? Zdi ju në shokë të mi, kush... Kush jana? Jo, nuk është problemi jo kom gjujt, ata në qovë se kanë hy, për ta marrë nga brenda, konstatimi jemi është se s'kanë mujt me marrë nga brenda, dhe tani qëfar mund të themi. Në procesin e luftës, pastaj, disa që kanë desh, ju kanë bashkanë gjitë UÇK-s, dhe duke mos mujt ta realizojnë qëllimin e tyre që e kanë pas atje, kanë dalë dhe kanë luftu bashkë me djemë ta. Dhe vetë, po kalujem të formimi UÇK-s, shumë flitet, po. Shumë flitet, jo e ka se me lu filoni, jo filoni, jo kjo, jo ajo. Më mërmendja si gazetar, po flasë si gazetar, kam qenë shumë ofër proceset gjithmonë. Në që se sa është e vërtet, thuj që sa e vërtet. Si kronikant. Pse ende nuk ashtë full eksakt me cilën datë, kush ka mërë vendim për emnin, se di që emnin e ke propozu të emnin, u që kjo, është e vërtet, a së është e vërtet? Ka dalë publika, ja, emnin dhe vendimin e ka marë kryesia LPK-s. Dhe kush ka propozu? Unë e kam propozu emnin. Ka qenë një debat, sepse, shiko, atëherë, para kësaj, që në bërë disa akcione në nivel të Kosovës. Dhe këto akcione nuk i ka pasmarë kërkushmi veti. Dhe gjatë debatit, kem debatu kryesisht, unë më mërësh Gjemajli, Ali Ahmeti në mledhen e kryesis, se si ta emërtojmë akcionin i cili në kohën kur dënim të që ta mërënim i vetë. Dhe propozimi im ishte që ta emërtojmë me emërt madhë, si u që ka, me i denë që gjërat shkojnë në zhvillim, njëzit nëryshe shojnë si organizatë dhe nëryshe si njësit guerilë që propozoj me një emën, një vepër në kryur njësit i guerilë me një emën caktumë dhe nuk thështë diçka matë madhe. Ka pas një hezitim me nëzirë diçka tre, një strukturë tre, nga trungu i LPK-s. Ka pas dëshira ka qenë që gjithmonë me qenë tutel e përmi gjitha LPK-ja dhe kryesia LPK-s. Dhe nështë të nuk kam qenë kundër kësaj, por ideja ime ishte që në qovë se dalim ne si LPK dhe me qenë se atëherë propaganda zhvilloj që ne jemi marxista, jemi të majtë, jemi ashtu, jemi kështu, nërysh do të ishte interesimi. Ka pas se programi LPK-s nuk i ka përjashtu asë marxistat, asë fashistat. Në qovë se gjendë dikon... Në që në kuptim negativ, që shë përtuhej. Në programin e LPK-s ka qenë është organizat e masave, organizat ku ka vend të gjithë, për të gjithë, po dalim bindjesh ide, feje, krahine... Zakonisht, ta halvagjit ju kanë kritiku në kontest negativ, ju kanë një losë. Problemi nuk për kuptoj kush janë halvagjit, po gjithmonë kundërshtari duhet me gjithë pikat dëbta për me të luftu. Ose me bo përpjekje, me hullumtu, për me hudhë në tregun e propagandës, diçka negative që nuk të shkon për shtatit ty dhe të kryon një distancë në raport me popullet. Cili ka qenë viti egzakt që o morë vendim për formimin e UÇK-s? Është data djeta e punë kërë është... Nëse di? Po ma është publikë është. Në dhe, po kalëzat? Por, shiko, formimi o që kësë ka një proces. Njërë? Nuk është që jemi ullë në një odë, ose që e mbajtëm një mledhje dhe u vendës në atë mledhje. A fërësisht? Procesi ka fillu në 85, dhe të thëja, po them i organizatës o. Êshtë konkretizu, ka fillu të konkretizuat në vitin 91-92. Dhe jemi ngarkuar atëherë nga kryesia LPK-s
respektivisht shkresën e nënshkruar unë e komon nga Gjavit Haziri dhe kryesia LPK-s jashtë, unë dhe Azem Syla që të merremi me këtë punë. Unë kam dëgju 93-ën për herë të parë. Dhe pastaj kanë vazhdu, kanë ndodhë ngjarje të ndryshme, për shembull bën arrestimet, që ka rrash shumica armatimit që ka qenë, ajo që ka qenë, dikush më nënu që këja, s'ka pas, ka pas. Si këtë mos ndodhë, ajo në Shqipëris do të kishim ne, në ashtë armatim sa kemi përdojë. Por, për një guerilët saktume, kanë arrit me fut në Kosovë. Janë bërë arrestimet e 93-ës pastaj, që një pjesë e madhe e drejtuzve të LPK-s kanë rënë në burg, po s'kanë rënë në burg bërthamat e krijuara për veprime konkrete. Dhe këto bërthama, pastaj me një herë, jemi marrë vesh me Azem Sylën, se si të veproj. Thëtë, vendimi ka qenë që të mos kryet as një veprim pa vendim, as një veprim i pa studiuar në i kujt po veprohet, dhe pa urdhën. Në proces, tani ka pas problemet të ndryshme. Nuk ka qenë e letë që dikush të deklarohet si komandant. Në atë për ju, absolutisht, ka qenë e mundë. Nuk e pranonin një gjatë tjilë, dhe ne kemi nda detyrat në këtë formë. Përfaqësimin politik dhe financimin e ka bo sektori veçantë krijuar nga LPK-ja dhe kryesia LPK-s. Ky sektor s'ka qeni obliguar që të raportojnë detaje asnjësen, por ka pas përgjegjësinë politike për në qoftë se ka dështime, në qoftë se ka gabime. Në organizohet. Nuk është raportu në detaje në këshillin drejtues asnjëherë, por është miratu skema e propozuar nga sektori, nga ne, për mënyrën se si do të funksionoj organizata dhe si do t'jen raportet me sektorin e veçantë. Detaje të ti e tjera nuk kanë qenë të ditura nga antarët e këshillit drejtues. Bile, ka shumë gjari interesante me cilat jemi balafaqun nga dhoma në dhomë, sepse së është ditë që ka përndohë në dhomën tjetër. Tani, ne mund të flasim që të themi post feston. Në atë kohë nuk ka qene letë. Ju duhet të merri me men që paret për u që kënë shumë herë është dashtë me i me i dërgu për mes linjave të regulltave me pagu kamatë për të. Dison nga agjensi që rejnë gjykë si kanë bo shumë, kanë morë edhe 3% të këtyne pareve për mjë udhonë njerëzve këtu se është dashtë në i qu privat. Nuk ka qene letë, për shemë ti e ke gruja në e tasonin, është njek me u arrestu sepse ka qene njëra nga ato që në një agjension, fatë mirësisht, është agjensioni, do të thëja, dy agencion janë që s'kanë marë para për dërgimin e të hollave, dhe kjo agencion nuk ka marë atëherë para, asë njëherë, edhe pse aj pronari i sajë nuk e ka ditë tamam si është puna, por pse ka shku i ka marë para të detyru me lëshu Kosovën. Dhe sot flasim për diçka ku me ditë që mundësi nuk asjenë, nuk është një sajë si ku të veprash nga pozitat e një organizate që nuk ka fonde, që nuk ka mështetje kërkon, që